Familia Sefa nga komuniteti egjiptian i komunës së Gjakovës ka mbi 32 vjet që po ballafaqohet me problemin e pronës. Prona është bler nga kompania Deva në vitin 1980, por ka rastisur të jetë në oborrin e shkollës Zekria Regja. Familia është e shqetësuar sepse shtëpia është e vjetër dhe ata janë të interesuar të renovojnë atë, por frigohen që parat do t'ju shkojnë huq. Që marë për jetat e dyshës, kjo ka u konë këtu. Edhe ne kanë premtu që kanë menadhon dishka, po hala kur gjo. Po me premtime jemi. Ta shka përna thojnë që hinë në 2016, ta shka përpresim për komunës shka përna thojnë. Kjo pronë është e Devës. Vjerit tem ja kanë dhonë, edhe na kemi ble, është e bleme. Po me dokumenta, me kreti kemi. Mi bëj apel komunës, sa ma shpet me na marë parasysh se o kam pikë shpia. As po mui me investu, as me bëdi shka. Edhe pika parë është pa kanalizim jam. Këtu shkolla kalon, kënej pari, tut na dhe nëzansat bin. Gropa është, me grop jemi. Edhe nëzansat kalon, kënej pari, tut na mos po bin aty në grop. E komuna Gjakovës është njoftuar me rastin e familje Sefa. Vetë kryetarja komunës për emisionin ton tha që së shpejti, konform ligjit për dislokim dhe kompenzim, do të mirret një vendim për këtë familje. Komuna gjithmonë është e gatshme që të ofrojë mundësi zgjidhje për familje me probleme tilla. Ka, do më thënë, edhe një rast tjetër, është në afërsi të shkollës Femija Agani, do më thënë është një shtëpi e cila është në gjendje jo të mirë, por e cila natyrisht nëse bëhet kompenzimi pronës me pronë, gjithsesi nëse largohen ose shkojnë diku tjetër, atëherë mund të hapet një hapësirë rrugës që lidh aty 2-3 rrugë tjera. Edhe në këtë rast, domethënë ka që vetëm çështja e dakordimit për hapësirën tjetër, se flasim për pjesë të cilat janë mjaft në afër qendrës, domethënë është gjithmonë problem lëvizja për diku tjetër. Presim të bëjmë një zgjidhje afatgjatë. Një problem që e karakterizon komunën e Gjakovës tash e 2 vite është mos funksionimi i komisionit në asamble për dhënien e shfrytëzimit banesave sociale. Dhe në rast kur për shembull një familje nuk ka pronë të veten ku mund të ndërtojë dhe kërkon nga komuna Gjakovës që t'i asiguroj hapësirën për banim, gjithsesi banesën sociale, ne këtë komision më shumë e kemi pasur jo funksional sesa që ka qenë funksional. E është gjithmonë përgjithësi vetëm e këtij komisioni që të bëjë ndarjen e banesave të banimit social. Në fakt, kjo rasti tëm dhe këta kanë pronën, po thosh. Po, në rastet e tilla bëhet rasti i kompenzimit pronë me pronë, por duhet sigurohet natyrisht që marrin një kompenzim të drejtë. Te kompenzimet ku ndodhin këto raste, domethënë ideja është që as mos varfrohet, por as mos pasurohet pala e cila është domethënë në transakcion me kuvendin komunal Gjakovës dhe presi po besoj që shpejt do të kemi një zgjidhje konkrete për familjen cila jeton aty.